Funksionar të lartë dhe shumë personat të tjerë të cilët janë përgjuar në periudën e viteve 2008-2015 do të gjendën në pakun e të akuzove të cilët Prokuroria publike speciale planifikoj të dorzoj deri në fund të javës arshme. Prokurorje speciale Katica Janeva sot thase nuk përja shtot mundësia që për dysat të dyshuar në gjekja penale të ndërpritët por një pjesë e madhe do të duhet pa fajsin e tyre ta dëshmojnë në gjukat. Shpresoj se gjukata do të shfaqë vëmendje të mjaftueshme ndaj provave tona, në bast të, të cilave i dorzojnë akta kuzat, me qëllëm që në seancën gjyqësore t'i balafaqojme argumente tona me ato të mbrojtjes të dëshuarve. Ma... Prej gjesej njëzetetimëve të hapura, deri në javën e kaluar përpësë ka përfunduar 13 prej tyre, rastët të, të në të Titanic, Trus, Tortura, Trista, trajektoria dhe fortesa me gjaz do të rezultojnë me akt akuza. Por një ja para skadim të afatit për ngritjën e akuzëve, Janeva pranon se për shkak të vëllimit të madhë, gjysma e bisejtëve të përgjuar nuk janë të përpunuar. Mandati në... për pësës është 5 vjetë me të drejtë vazhdimit dhe një vitë. Ne kemi mandat për të punuar. Do të vazhdojmë të punojmë daj misionit ton për të përpunuar të gjitha bisedat. Sa i takon a fatit për dorzimin e akuzave, kjo është e diskutueshme dhe për këtë temë po bisedohet. Shpresoj se shumë shpejt do të gjendet të Ndërsa edhe në periudhe e ardhshme, prisni të hapim hetime edhe për bisedat të tjera të përgjuara. Për her të parë në historinë e sistemi gjyëtsor të maqtonis, para dy viteve u formua Prokuroria Publike Speciale, si një prej zjedhjeve për te i kalim të krizës dhe thejt politike, në të cilat të zhyt vendi, vend që anërish pas bardi sa aferës së përgjimëve. Në nëshkrim vund liderët e katër partive kuresore politike në Maqtoni, por vëmëro dë pëmne i shkure ministrit Nikola Gurevski, është partia e vetme që haptazi kundërshton vazhdimin e mandatit të pëpësës. Për kundër pengeseve nga anë e gjukatëve të vendit dhe institucioneve shtetrore, PPS- mori më bështetje në faktorin i cili ndërmjetësoj për te kalimin e krizës. Dëri më tani, PPS ka dorzuar vetëm tre akuza, edhe atë për shkatrimin e pronove të përgjimit, për dhunën në komunën qender dhe për keqë përdorim gjatë transportit të nëzënzve nga manastiri.